Muzika bizantine është konsideruar si vetmi art muzikor që përdornin bizantinët në çdo veprimtari dhe shprehje të jetës së tyre, që në zanafil të saj u shpalos në dy drejtime, në muzikën bizantine brenda kishës dhe në atë jashtë saj. Muzika kishtare bizantine karakterizohet nga tekste poetike të hyfrymëzuara, nga melodi të thjeshta ose madhështore, por të ndërtuara nga fraza melodike, stereotipike, me shkrim muzikor me shenja, nga kohë dhe figura të pasura ritmike, nga një këndim fonetik e monofonik, si dhe nga unikaliteti në stil dhe në interpretim. Për gjithë çekujve, këto karakteristika janë pasqyruar tek një repertor i gjerë psaltik, i krijuar nga një mori kompozitorësh, një prej më të rëndësishmëve konsiderohet Shën Joan Kukuzeli, mjeshtri nga Durrësi. Në periudhën bizantine, ky art arriti majën e lulëzimit të tij, ndërsa në periudhën pas bizantine kaloi nëpër situata statike, rënjeje apo lulëzimi, jo në Konstantinopoli, por në qendra të tjera të papushtuara nga otomanët. Megjithatë, tempujt ortodoks ishin ata që e ruajtën dhe kultivuan deri në ditët tona. Në hapësirën e Shqipërisë së sotme, muzika bizantine ndoqi të njëjtin rrugëtim me historinë e përgjithshme të saj. Nga viti 1900 deri në vitin 1967 u bën përpjekje për krijimin e një arti psaltik shqipfolës. Mund të vëmë në dukje përkthimin e teksteve të para liturgjike kryesisht nga Imzot Teofanoli, por edhe përpjekje të tjera të përshtatjes së melosit bizantin me tekstin shqip. Gjithë kësaj periudhe, ky art u transmetua nëpërmjet kurseve të ndryshme apo lëndëve që zhvilloheshin në seminare teologjike të kishës me kontributin e vyer të Dhimitër Bedulit. Pas viteve 1990, me rënjen e diktaturës dhe ardhjen e kryepiskopit Anastas në krye të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, muzika bizantine mori një tjetër hov, mori një hov të ri. Minjëherë mësimet e muzikës bizantine, të cilat zhvilloheshin në kurse specifike në Përenori, në seminarin hieratik, në akademin teologjike, në liset kishtare, gjirokastër e suks, si dhe në veprimtari, javorit e qendrave rinore. Në vitin 1998 u krijua kori bizantini psaltëve Shën Joan Kukuzeli në drejtimin e arkimandritit Justin Anthimiadhi. Ky kor vazhdon funksionimin e tij deri në ditët e sotshme me drejtues Theodor Pesin, që prej vitit 2011. Një stacion kyç për zhvillimin e artit psaltik në Shqipëri ishte themelimi i shkollës së muzikës bizantine në Tiranë, më një tetor të vitit 2012 nga kryepiskopi Anastas dhe bashkëpunëtorët e tij. Shkolla e muzikës bizantine konsiderohet si shkolla e parë psaltike e njohur në historinë e kishës ortodokse në Shqipëri. Kjo shkollë është një institucion arsimor kishtar që ka si qëllim përgatitjen dhe kualifikimin e psaltëve të kishës ortodokse. Për gjatë 12 viteve janë kualifikuar mbi 50 psalt, një pjesë të cilëve shërbejnë në Tiranë, Korçë, Shperat, Pogradec, Gjirokastër e të tjerë. Ajo që vlen të theksohet është se shkolla është një vatër e rëndësishme liturgjike, nga ku përgatiten botimet e librave liturgjik e muzikor. Kori bizantini psaltëve Shën Joan Kukuzeli u themelua me bekimin e fortlumturisë së tij kryepiskopit Anastas në vitin 1998 dhe u drejtua me përkushtim nga arkimandrit Justin Anthimiadhi për disa vite me radhë. Nga shtatori i vitit 2011, mësuesi dhe drejtuesi i korit është Theodor Peci, i cili në të njëjtën kohë është edhe drejtori i shkollës së muzikës bizantine. Kjo është shkolla e parë e muzikës bizantine në historinë e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, e themeluar në vitin 2012 në Tiranë. Kori përbëhet nga 20 deri në 30 psalt të formuar në shkollën e muzikës bizantine, të cilët përpiqen të himnojnë Perëndin me besim dhe me artin e tyre profesional. Qëllimi i korit është kryerja profesionale e shërbesave lutëse të adhurimit hynor, por njëherë është edhe ruajtja, përhapja dhe promovimi i muzikës bizantine si vazhdimësi tradicionale e trashëgimisë kulturore, artistike dhe shpirtërore të Shqipërisë.
Krahas pjesëmarrjes në shërbesat adhuruese që kryen në katedralen Gjallja e Krishtit të Dielave edhe gjatë të kremteve të mëdha në ditët e javës, kori bizantini psalteve ka marrë pjesë edhe në koncerte, festivale dhe shfaqje të ndryshme në institucionet më të larta kulturore dhe kishtare në vend, si dhe në mjaft shfaqje jashtë vendit. Gjatë viteve të ringritjes së jashtëzakonshme të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë pas rënies së regjimit komunist, veprimtaria e shkollës së muzikës bizantine dhe e korit bizantin të katedrales është një pasuri për adhurimin ortodoks dhe një vlerë e paçmuar e trashëgimisë jo materiale bizantine të vendit tonë. Mishra Dëngjallja, ku dëgjohemi sërish në podcastin ton, jemi sot me një personazh të veçantë. Jemi me drejtuesin e korit të muzikës bizantine, me mjeshtrin e katedrales sonë, me zotin Theodor Peci, i cili është edhe gjithashtu drejtori i shkollës së muzikës bizantine në Tiranë. Në fakt në duar mbajmë një album muzikor, i cili ka dalë së fundin, është publikuar në kishën tonë ortodokse, gjendet në të gjitha dyqanet e kishave ortodokse, në gjitha librarit. Dhe pikrisht për këtë album do të flasim sot edhe me mjeshtrin ton të muzikës bizantine, me zotin Theodor Peci. Mirë se na erdhe, Theodor. Vërtet ngjallë, është kënaqësi të kemi sot këtu në studion ton të re, cila prirë së vërtetës. Theodor, është një dhuratë e bërë nga komuniteti i kishës Fjetës së Shënëmërisë në Worcester të Amerikës, nga drejtuar nga atë Mark Doku, cilin e falenderojmë përzëmërsisht përmes këtij podcasti. Theodor, atëherë të flasim pak ç'është kjo dhuratë, të themi, për kishën tonë, për komitetin tonë, për edhe për të gjithë besimtarët. Çfarë është kjo që mbajnë në dorë tani? Atëherë, ky është një album muzikor me himne bizantine, kishtare. Bëhet fjalë për një album muzikor i cili i dedikohet ngjarjes më të madhe të krishterimit, që është ngjallja e Zotit Krisht, dhe me tematikën e ngjalljes, pra të ngjalljes së Zotit tonë. Dhe ishte një album i cili kishte shumë vite për të cilin mendonim që të realizonim së bashku me kori bizantin të psalteve Shënjan Kukuzeli, por për shumë arsye të ndryshme nuk kishim arritur që të realizonim këtë, dhe me iniciativën, të themi, të foltumturisë të Kryepiskopit Anastas dhe me këmbulljen e tij, morëm këtë nismë që të regjistrojmë një album me korin bizantin të psalteve, të cilin e drejtoj tashmë prej 13 vitesh. Dhe ishte një iniciativë jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, sepse siç e dim, në për media ose dhe në për rrjetet tona sociale nuk kemi shumë himne në gjuhën tonë amtare, kështu që ishte një iniciativë që mendoj që do të ketë edhe albume të tjera në vazhdim, pra do të ketë një vazhdimsi për të publikuar himne të ndryshme në gjuhën tonë amtare. Dhe e veçanta e këtij albumi është se u krye në një kohë rekord dhe me një profesionalizëm të lartë, sepse bëhet fjalë për një album që u realizua vetëm nga pjestarët e korit bizantin, pa ndihmën e askujt tjetër, dhe u realizua në muajt e fundit të vitit 2023, në prag një farë mënyre të krishtlindjes, paçka se i kishte një tematik tjetër, por u realizua në qendrën e katedrales, tek sala e koncerteve, aty u bë dhe regjistrimi, dhe regjistrimi u realizua nga
mjeshtri Klodian Qafoku, një prej ekspertëve më të mirë që kemi në këtë fushë këtu në Shqipëri, dhe rezultati është me të vërtetë magnitës, sepse sot ky album, përveç se ka dalë fizikisht në të gjitha libraritë e kishës tonë ortodokse, dhe është një album i cili është i ndarë në tre gjuhë të ndryshme, në mënyrë që të ketë mundësi qasje edhe me personat të kompozive të tjera. Ky album tashmë është dhe në YouTube, njëkohësisht është edhe në për gjitha rrjetet sociale, Facebook dhe Instagram dhe kudo ku mundet të dëgjohet muzika bizantine. Me një klikim, nëse klikojmë Kori Bizantin, do dalin të gjitha pjesët e albumit atje. Edhe çdo story dhe çdo video që ka tematikë fetare, ilustrohet tashmë me pikërisht këto himne me një cilësi të lartë. Prandaj edhe të më lejoni dhe Theodor që sepse na ndodhte edhe unë vetë personalisht kur ideja diçka kishtare, qoftë një pamje të një kishe apo të një diçka e tjetër që ka lidhje me kishën tonë, me besimin tonë, merrni muzikat bizantine nga të tjerë autor. Ndërsa sot të gjithë ata që duan të hedhin në story apo në Instagram mund të marrin shumë mirë, mund të klikojnë. Si mund ta gjejnë atë muzikën? Ati klikojnë në Kori Bizantin, edhe aty të shfaqet. Kori Bizantin Shënjan Kukuzeli dhe dalin të gjitha pjesët muzikore në Shqip. Theodor, duhet të them që në një bisedë që kam realizuar me Atë Martin Ricin, i cili erdhi në Shqipëri në vitet e para të vitjes kishës ortodokse, duke qenë pranë kryebiskopit Anastas, duke kontribuar me gjithë familjen e tij, më ka thënë që Kori i kishës ortodokse apo që falet të Shqipërisë sot është në nivele, domethënë që nuk ishte imagjinuar ndonjëherë. Si u arrit kjo, Dori, dhe për derisa më përmendët për vitet që u keni marrë përsipër të drejtoni një shkollë, siç është shkolla e muzikës bizantine. A e mendonit vetë për ishte vërtetë që do kishim këtë produkt, këtë cilësi? Ishte një sfidë në vetvete, gjithë këto vite që të paktën unë kam marrë përsipër një iniciativë të tillë, shumë të vështirë në një terren që nuk ishte i palëvruar, por kishte nevojë për një standard tjetër dhe një lloj profesionalizmi tjetër, gjë që i mungonte realitetit tonë të adhurimit ortodoks. Dhe ishte një farë mënyre frymëzimi i Kryepiskopit Anastas dhe mbështetja e tij e gjithanshme, që më nxiti dhe mua që të formoj një farë mënyre të ngrejmë, të themelojmë Shkollën e Muzikës Bizantine, sepse edhe pse Kori Bizantini i Psalteve ka ekzistuar që prej vitit 1998 për hir të së vërtetës, duhet ta theksojmë, dhe është drejtuar me shumë përkushtim nga Atë Justina Anthimiadi, një prej klerikëve që ka shërbyer për shumë vite me radhë në Kishën Ortodokse, një kontribut të gjithanshëm, jo thjesht në aspektin muzikor, dhe realisht ai arriti jashtëzakonisht shumë të bënte dhe madje ka bërë edhe albume të tjera muzikore, të cilat base nuk patën këtë impakt që ka ky album tashmë në realitetin shqiptar dhe më gjerë. Por mund të themi që ky kor i ka fillimet në këto vite dhe në vitin 2011 ka marrë përsipër drejtimin e korit dhe kur flasim për drejtimin e korit nuk flasim për thjesht për korin në aktivitetet të veçanta gjatë vitit, por flasim për një aktivitet ku qendra dhe themeli dhe thelbi i aktivitetit ton është kisha, pra është tempulli, është adhurimi për bashkët. Synimi ynë nuk ishte thjesht të realizonim disa koncerte disa herë në vit, dhe nuk është një korë si shumica koreve që ekzistojnë për botë, ku mblidhen për aktivitetet të ndryshme koncertale dhe për shfaqje të ndryshme. Këtu bëhet fjalë për një korë, dhe kjo është veçantia e këtij kori, që është në çdo aktivitet fetar dhe ceremonial të kishës ortodokse. Pra, është 13 vite të paktën sa unë drejtoj korin, Kori Bizantin kanë qenë në prezent në çdo aktivitet adhurues, por edhe në aktivitetet të tjera të kishës ortodokse jashtë kishës, që do të thotë që është shumë e vështirë që të mbash një kor për kaq vite me radhë në gjitha këto aktivitete. Pra, ne jemi çdo javë në adhurim.
Jemi çdo ditë në për shërbesat që edhe vetë Radio Ngjallje i transmeton përmjet valeve të saj dhe shërbesat e përditshme, por dhe sidomos në fundjavë ku e shtuna dhe e diela, po dhe në shërbesat e të kremteve të ndryshme gjatë javës, ku kori Bizantini Psalm të Pershunian Kukuzeli është gjithmonë prezent. Pra, kjo është risia dhe për cilën unë mendoj personalisht që mund të krenohem për këtë kohë është pikërisht pjesëmarrja në mënyrë profesionale, ashtu si çdo të ishte një pjesëmarrje dhe një realizim koncertor, pra një shfaqje, është pikërisht shërbesat ortodokse. Pra, dëshira dhe patjetër dhe e kryepiskopit, por edhe imja personale, ishte që ne të realizonim shërbesat e adhurimit ortodoks me dinjitet dhe me profesionalizëm, ashtu si që ka je Perëndis. Dhe ky ishte synimi ynë kryesor që të realizonim këtë gjë, adhurimin të realizonim në një nivel të lartë. Dhe, patjetër, aktivitetet e tjera janë plus dhe shtes brenda aktiviteteve tona. Por, thelbi i aktivitetit tonë është adhurimi hyjnor dhe për këtë dua që ta theksoj sepse jo të gjitha koret në bot e kanë këtë luks edhe këtë mundësi. Ne e kemi realizuar të themi këto 13 vite më së miri këtë gjë. Edhe urojmë me shpresën e Zotit dhe me hirën e Zotit ta vazhdojmë edhe në vitet në vazhdim. Por, kjo nuk do realizoj, si shtash, pa mbështetjen e kryepiskopit dhe pa hapjen në vitin 2012 të shkollës së muzikës bizantine. Nëse neve nuk do kishim kualifikuar psaltët në atë shkollë, kori nuk do të ekzistonte, sepse pa psalt nuk mund të realizohet. Dhe njëkohësisht, pa punën që është bërë në shkollën e muzikës bizantine në këto 12 vite tashmë, të funksionimit të saj, me realizimin dhe publikimin e një sër librash muzikor, ku tre për cilave janë botuar tashmë, dhe ky është albumi ynë tek, po themi të botimet, botimi 4, dhe së bashku dhe me të tingullshin muzikor, botimi 5, mund të themi i shkollës së muzikës bizantine, dhe njëkohësisht dhe tipikoja për vitshme që nxjerrim ne si shkollë, që ka filluar tashmë prej disa vitesh, por dhe njëkohësisht dhe realizimi gjithë korpusit të librave liturgjik muzikor, pa të cilat nuk do ishte mundur ekzekutimi koral i shërbesave. Sepse bëhet fjalë për një korpus prej 10 librash muzikor tashmë, të cilat me bekimin e Zotit dhe të kryepiskopit ton, mendoj janë realizuar tashmë, thjesht presin dritën e botimit. Dhe pa gjithë të punë, pra puna e mësimdhënies së shkollës muzikës, përgatitja e psaltëve, përgatitja e repertorit, pra e konkretisht e librave muzikor dhe liturgjik që përdorim atje, puna e edukimit koral, pra e provave të përjafshme të korit bizantin, në çdo javë në katedralen ortodokse, të gjitha këto së bashku komponent, arritën që të sjellin këtë sukses që mund të quajmë sukses sot. Dhe lavdi Zotit, mendoj që është një bekim edhe për mua që të sjellim në dritë dhe këtë album, por njëkohësisht është dhe një përgjegjësi për brezat që do të vinë, por edhe për ata që dëgjojnë, për cilësinë dhe realizimin e këtij albumi muzikor. Fama në fakt e korit muzikës bizantine ka kaluar tashmë edhe përtej kufive të kishës sonë ortodokse, ju keni prezantuar edhe në kishat e tjera si motra, por gjithashtu edhe në vend, pra keni njohja është bërë mjaft e madhe për ishtë vërtet se korit, e kjo është falë punës për kushtimi tuaj dhe gjitha tyre bashkëpunëtorëve tu. Në fakt, miq të Radios Ngjallja, duhet të theksojmë për ishtë vërtetës, me qenë se kemi të ftuar sot Teodorin këtu në studion e Radios Ngjallja, për një bashkëpunim që ne vazhdojmë prej kohësh tashmë, prej vitesh me Zotin Teodor, përveç transmetimit të shërbesave çdo ditë që vijnë përmes valve të Radios Ngjallja dhe përmes rrjeteve të saj sociale, gjithashtu bashkëpunim konkret edhe të dy emisioneve, njëri që është një emision i përditshëm me muzikën kishtare bizantine, që ju e dëgjoni në mesditë çdo ditë, dhe gjithashtu një emision tjetër mjaft cilësor që është sjell nga Zoti Teodor Peci rreth mësimit të muzikës bizantine dhe për ishtë vërtetës janë të shumëta mesazhet që na keni dërguar në redaksinë e Radios Ngjallja për këto emisione të veçanta që kanë ardhur dhe në emrin tuaj falenderoj
Zotin Theodor për këtë bashkëpunim që kemi. Le të kthehemi pak edhe tek albumi Theodor. Në fakt më përmendët që janë himnet e ngjalljes. Mund të flasim pak më në detaj rreth kontentit, rreth përmbajtjes së këtyre himneve që keni përzgjedhur ti përfshinin në këtë album. Ishte një sfidë më vete përzgjedhja e repertorit i cili ndodhet në këtë album. Tham që tematika është ngjallësore, pra i dedikohet ngjalljes së Zotit, por përzgjedhja e himneve ka qenë, kemi dashur domethënë të prekim të gjithë tingujt e muzikës bizantine, pra modet e muzikës bizantine, në llojet dhe në gjinitë ndryshme kompozicionale. Pra kemi dashur që të përfshijmë të gjitha llojet e ndryshme kompozicionale brenda repertorit që kemi përzgjedhur. Prandaj është goxha e larmishëm dhe ajo që është veçanti e përzgjedhjes së këtij repertori është edhe një farë mënyre përzgjedhja e himneve nga të gjitha periudhat e artit psaltik. Pra bëhet fjalë duke filluar nga himni që është simbol në një farë mënyre, himni me cilin përfaqësohet ortodoksia, që është himni tropari Krishti u ngjall, ku është një himn anonim, pra i përket shekujve të parë pas shekullit të 10 si himn, duke filluar nga meloditë e shpejta deri tek ato më të ngadalta që nuk i dim dhe autorin e kompozimit të këtij himni. Dhe më pas vazhdojmë me kompozime të tjera që i përkasin që mendohet që përkasin traditës psaltike të shekullit të 15, ku i atribuohet një farë mënyre, në thonjza i atribuohet Johann Damaskinit si traditë psaltike. Pastaj kemi nga Shënjan Kukuzeli, shekulli 13-14, pra fillojmë që nga shekulli 10, shekulli 13-14, shekulli 15, me Krisafin, me Panajot Krisafin, që ishte protopsalti i fundit gjatë rënies së Konstantinopolis, kemi kompozimet të tij atje. Pastaj kemi nga shekulli i 17, kemi nga shekulli 18 me Ioan Protopsalt, me Petro Lambadharin, me Gjergjin nga Kreta, kemi me Ioan Protopsaltin dhe njëkohësisht kemi dhe kompozim një kompozim të ri që është i shekullit tonë, domethënë që e kam kompozuar unë në rastin konkret këtu. Pra, ideja ishte që ky album të përfaqësonte të gjithë periudhat e artit psaltik dhe të përfaqësonte dënjësisht në tërësinë e tij. Himnet ngjallësore janë kaq të shumta sa që nuk mund t'i realizosh dot vetëm me një album. Ktu thjesht është një lloj përzgjedhje që bëm neve në atë moment, por himnet janë jashtëzakonisht shumë të shumta, himnet paskale, dhe mund të nevojiten 10 albume për të realizuar gjithë repertorin ngjallësor që përmban adhurimi ortodoks. Por njëkohësisht jemi munduar që përveç pjesëve të cilat janë silabike, ne të fucim edhe pjesë pak melizmatike. Pra të jenë të gjitha formave, në mënyrë që të prekin edhe në përmjet fjalëve të tekstit poetik, por njëkohësisht edhe ta tekalojnë atë fjalën, duke përdorur himne të cilat e tekalojnë edhe fjalën, që të përshkruajnë atë dimensionin hyjnor, pra atë transcendenten që themi, dhe konkretisht o pjesët e Kukuzel, pjesa Kukuzelit që është Lavdrojnë i Zotit, është një prej perlave që përmban ky album, dhe është me të vërtet është realizuar me shumë ndjenjë dhe emocion, dhe është diçka shpirtërore, është e thjeshtë, por është e madhështore. I ka të dyja këto element. Në fakt, pjesë e traditës dhe kulturës sonë, Theodor, është edhe dhuratat që ne bëjmë, edhe ndoshta kjo të jetë një nga dhuratat më të bukura që ne mund të bëjmë, sidomos brenda vendit, me miqtë tanë, për shembull në një pagëzim, në një kuror, por edhe jo vetëm në ditë e emrave të antarëve të kishës sonë, por gjithashtu mund të jetë edhe një shumë mirë një dhuratë që mund ta ekspozoj dhe veprën edhe punën e tuaj edhe jashtë vendit. Madje do ta marr në konsiderat këtë gjë, të paktën në takime që do kem ose në udhime,
do tjetë pjesë ose ndërë duratët e zgjedhura që do bëjmë edhe miqve tanë që janë edhe jashtë vendit. Në fakt edhe për zgjedhje të regjuve, besoj se është mjaft gjetje shumë e mirë për isë vërtetës. Gjithashtu, këtu kemi brenda albumit, kemi dhe disa detajet të tjera që duhet i theksojmë, duke filluar që nga kopertina. Po. Kopertina dhe disa ikonat cilat janë për zgjedhur për ilustrimin e këti albumi, nuk janë të rastësishme. Janë zgjedhur të qëllimshme, sepse janë nga autorët ikonografisë të vendit tonë. Bëhet fjalë ikona që është përzgjedhur në kopertinë. Pra çdo gjë është autentike, është autentike dhe janë marrë nga arkivi i muzeut të mesitar të Korçës, pra i muzeut i ikonave në Korçë, dhe janë marrë me lejin e një farë mënyrë edhe të muzeut. Bëhet fjalë për ikonën e kopertinës, e cila është e mjeshtrit Shpatarakut, Konstantin Shpatarakut, dhe pastaj kemi si pas gjuve, kemi ikonën e zografëve, e vlezërve zograf, kemi dhe të Onufrit, gjithashtu një ikonë nga të ngjalljes e Onufrit. Pra kemi disa ikona të veçanta, dhe njëkohësisht një veçanti e këti albumi janë edhe këto ilustrimet e tjera, të cilat janë marrë nga kodikët të ndryshëm muzikor, që ilustrojnë titujt dhe këto pasajet e ndryshme që kemi përzgjedhur për të vendosur brenda këti albumi. Njëkohësisht kemi dhe një përmbledhje të shkurtër të muzikës bizantine kishtare në Shqipëri, një informacion rreth korit bizantin, kemi një informacion rreth drejtuesit të korit dhe kemi dhe disa foto album nga kori ndër vite që ilustrojnë punën dhe aktivitetin e korit gjatë adhurimit po dhe gjatë prezantimit në për festivale brenda dhe jashtë Shqipërisë. Duhet të theksojmë faktin që kori bizantin i psalt Veshonjan Kukuzeli ka marrë pjesë në aktivitete me rëndësi të madhe në ortodoksi. Një nga ato ishte pjesëmarrja e korit bizantin në sinodin e Kretës, ku mori pjesë në gjatë realizimit të liturgjisë ujnore në gjunë Shqipe, në Kretë, dhe njëkohësisht dhe të koncerti që u zhvillua në praninë e të gjithë primatëve të ortodoksisë që morën pjesë në atë sinod në Kretë. Dhe kjo ishte një veçanti, sepse u patë nga vetë prezantimi që patëm atje dhe nga duartrokitjet e shumta që morëm në atë aktivitet, por përveç atij aktiviteti, kori bizantin ka marrë pjesë edhe në shumë aktivitete tjera, si në Serbi, në Maltëzi, në Kosovë, dhe në Greqi dhe në shumë vende të tjera, në Shqipëri, në të gjitha kishat e Shqipërisë, por edhe më gjerë, domethënë. Mundohemi që këtë pasuri, e cila tashmë muzika bizantine është një pasuri e mbrojtur nga UNESCO, e njohur tashmë dhe mbrojtur si trashëgimi jo materiale shpirtërore e UNESCO-s. Dhe kjo është prënderin tonë njëkohësisht që tashmë kemi edhe në gjuhën shqipe, gjithë pararendësit që u morën me përkthimet e teksteve liturgjike. Sot mund të mburen, mendoj, edhe mund të krenohen nga lartë atë nga na shikojnë, sepse gjithë puna e tyre e përkthimit të teksteve liturgjike tashmë është bërë dhe më konkrete, sepse është dhe melodizuar dhe kompozuar, pra kemi tekst dhe muzikë bashkë. Bëhet fjalë për një tekst shumë të mirë të përkthyer, së bashku me një melodi, një melos shumë mirë të punuar, sepse mbështetur mbi normat dhe parimet kompozicionale të muzikologjisë bizantine. Theodor, do vazhdoj, do kemi të tjera publikime të këtij lloji? Mendoj që janë pjesë e projekteve të tua. Nga impakti që pati ky album, kanë filluar tashmë dhe njerëzit po kërkojnë më tepër, sepse realisht është kanë një dëgjim shumë të këndshëm për veshin njerëzor dhe mendoj që do vazhdojmë me albumet të tjera, dhe si që patë, kjo album në veçantin, në dalin nga albumet e mpashme që kemi votuar në si kishë ortodokse, kjo është në formën e një bukleti, pra në formën e një libër thi të vogël, nuk është në formatin e zakonshëm, pra si që ta dhe juve, është një dhurat shumë e bukur që mund t'i bëje dikujt, sidomos tashi në periudën e Pashkës, por dhe në çdo moment kur
festojmë të kremtet tona të kishtë ortodokse, sepse është me të vërtet një diçka dinjitose për ta edhe si promovim të artit tonë në gjuhën Shqipe, artit bizantin në gjuhën Shqipe, por njëkohësisht edhe si një dëshmi e punës ringritse të kishtës ortodokse të qeverisë së Shqipërisë me në krye arkitektin e ringjalljes tonë në kryepiskopin Anastas. Teodor, unë do ju ftoj sërish në këtë studio të Radio Son, për shkak se kemi shumë për të folur edhe për librat, për të folur pak më në detaje për punën e madhe që është bërë për së vërtetës. Në gjithë këto vite dua ta mbyll këtë podcast pikërisht edhe me fjalët që ndërt kam përzgjedhur një fjalë të kryepiskopit në fund. Me gëzim dhe kënaqësi të veçantë shpirtërore mirpresim botimin e këtij albumi muzikor me himne bizantine ngjallësore në titullin Lavdërojmë ngjalljen tënde, i cili u ndërmor dhe u realizua me sukses nga kori bizantin i psaltëve Shën Joak Buzeli, i kryepiskopatës sonë të shenjtë, në drejtimin e mjeshtrit të korit Zotit Teodor Peci. Këto himne të mrekullueshme janë përmbledhje të shkëlqyera të mësimeve doktrinore të kishës, janë burime të vlefshme që pastrojnë mendjen e zemrës tonë dhe nxjerrin në pa fuqinë shpresë, plotësinë dogmatike dhe horizontin e tyre ekumenik. Ju falenderoj shumë Teodor që ishit sot në emisionin tonë. Edhe unë patër ju falenderoj dhe për gëzime, për gjithë punën. Mund të ndiqni pikërisht dhe këto himne në emisionet tona këtu në Radio Ngjallja dhe në kanalin e YouTube të Radios Ngjallja, po edhe të korit bizantin, dhe urojmë dhe shpresojmë që edhe ata që na dëgjojnë të kontribuojnë, pse jo, për realizimin e albumeve të tjera.